Sot ne të gjithë bashkë, si list e cila garon për të marrë besimin tuaj, për të uthequr këshillin komunal në Tetovë, lidhim kontrat me qytetarin Tetovar për të dëshmuar edhe njëherë, se në këtë garë kemi hyrë të vetëm, dhe në një koalicion shumë të natyrshëm me çdo qytetar. Përderisa, oponentët ta bëjnë pazare me forca regresive të skenës politike, ku ju, për ta, jeni thjesht numra e kalkulime politikash jo parimore, ne zgjodhëm rrugën e vetë me të drejt, duke u bërë bashkë me ju në këtë betejë për Tetovën. Kjo betejë nuk është thjesht një lojë numrash, por do të jetë determinuese për shqiptarët në Tetovë. Lufta për të siguruar shumicën në këshillin e Tetovës ishte një rrugëtim me shumë sakrifica për shqiptarët. Rrugë që ne, si forcë politike, asnjëherë nuk e trektuam në shkëmbim të votave, sa për të siguruar ekzistencën politike. Udhëheqësia aktuale në komunën e Tetovës të shmoi në mënyrën më të vrashtë se është e gatshme të bëj koalicion edhe me djallin, vetëm për të mbijetuar politikisht. Kjo zakonisht ndodh me politikanë dhe parti të vogla, që politikën e përjetojnë si arenë interesash sot për nesër, e jo si mision afatgjatë mbi të cilin ndërtohet një histori e lavdishme për shoqërinë dhe kombin. Ne qëndrojmë sot përpara jush me një ofertë konkrete dhe të realizueshme për Tetovën, kurse ata kërkojnë shumicën për të kënaqur levicën. Ne kërkojmë besimin tuaj për të përfaqësuar qytetarin dhe për të bërë korrektor i politikave të gabueshme për Tetovën. Ne dallojmë gatë, sepse si organizatë politike mbajmë mbi vete peshën e të gjitha proceseve zhvillimore dhe integruese për shqiptarët dhe vendin, kurse ata improvizojnë dhe ndrojnë partnerët e tyre duke promovuar një praktik dashakeqe politike e cila është shumë e dëmshme për shqiptarët dhe për shtetë. Ne kemi bashkëpunuar duke marrë besimin e popullit, por asnjëherë nuk kemi punuar për të tjerët sa për të mbijetuar vetë. Të dashur bashkëqytetar, Tetova është e madhe dhe e lavdishme. Projektet për Tetovën kërkojnë forcë, dije dhe guxim. Ne kemi ekipin e duhur të riorganizuar me shumë të rinjë dhe të reja, për plot elan, për të bërë më të mirën për të tjerë. Ata, udhëheqësia e përkohshme e komunës, dëshmuan që nuk dinë dhe nuk mundin. Si pasoj e jo kompetencës dhe mungesës së eksperiencës administrative dhe institucionale, sot Tetova, në pikun e verës, duhet të organizoj zgjedhje të parakoshme për këshillin komunal, duke u bërë shembull i një precedenti që nuk kishte ndodhur asnjëherë më parë në historinë e pluralizmit të shtetit tonë. Ky cash menaxhim me komunën e Tetovës do të mbaroj përfundimisht vitin e shtuar, kur tetovarët do t'i thonë jo mendësisë aktuale politike që votën e tyre e bën shumë numrash dhe politik kafenesh. Tetova ka dëshmuar se ka krenarie njerëz zot që nuk e bëjnë ato që u thuhet, por veprojnë ashtu siç besojnë. Të shtunën voton numrin 11 për t'ia kthyer Tetovës krenarinë. Të shtunën voton numrin 11 për Tetovën me projekte reale dhe jo për vizatime që duken vetëm në letër. Të shtunën voton numrin 11 që bashkë për Tetovën të bëjmë rrugë, shkolla dhe çerdhe dhe të reja. Të shtunën voton numrin 11 për t'i thënë po punës e jo fjalëve boshe. Ju falenderojmë nga zemra që na hapët dyjet dhe na keni mbështetur pa rezervë në këto 20 ditë të kampanjës. Ne pamë, dëgjuam, mësuam nga ju. Do t'ju përfaqësojmë në mënyrën më të mirë të mundshme në këshillin komunal, duke artikuluar në mënyrë të drejtë zërin qytetar dhe mbështetjen tuaj. Bashkë, ju falenderojmë. Shumë herë, shumë shpesh në këtë pushat, para gjithë qytetarëve dhe në gjitha paraqitjet publike, e kemi shpjeguar se këshilli komunal dhe funksioni kryetar komune kanë qenë barë e rënd për të menaxhuar kjo udhëheqësi aktuale. Ata kanë pasur shumicën, ata i kanë pasur numrat e shumicës, BD-i ka qenë opozit në mandatin e kaluar, në formacionin e kaluar, edhe për s'ka i kësaj, BD-i ka qenë konstruktive në të gjithë periudën e vetë.
Jo ofici e komunës Tetovës në asnjë moment nuk ka planuar, nuk ka kërkuar nga Bashkimi Demokratik për Integrim ndihmë. Nuk e ka kërkuar, as nuk e ka planuar ekspertizën tonë në fushat cilat i kemi dhe ne asnjëherë nuk kemi vepruar në formë destruktive për sa i përket periudhës së kaluar. Ndërsa ne kërkojmë verdiktin e popullit, kërkojmë votën e popullit me të vetmin qëllim që të krijohet një balans i ri sa i përket forcave në pushtetin komunal Tetovës dhe BDI duke menaxhuar me Këshillin Komunal. Pas 20 gushtit do të jetë vetëm korrektor dhe do të jetë një ndihmëse e madhe edhe për vetë kryetarin e komunës, pasi që në këtë formë do të realizohen projekte të cilat kanë vetëm një qëllim, përmirësimin e cilësisë së jetës për qytetarët.